Juli është një ndër personazhet që sezonin e shkuar ka arritur të ketë një audiencë goxha të madhe në profilin e tij në Instagram. Ai ditën e sotme ka qenë tek Murati, një tjetër ish konkurent i emisionit të dashurisë sezoni i shkuar, dhe me sa duket ka bërë një stilim floku. Por ajo që bie më shumë në sy. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ose Juli ka veshur një bluzë me portretin e Arjan Konomit. Ai ende gëzon një respekt goxha të madh për opinionistin dhe madje e përflet për mirë kudo që shkon dhe çfarë do lloj statusi që publikon. Por që të shkonte puna deri tek stampimi i fotos së tij në bluze, këtë gjë nuk e kishim menduar. Por ja që ndodh dhe është e vërtet, Juli ka një simpati goxha të madhe për opinionistin Arjan Konomi.